Federata Kombëtare e Gjuhëtisë ka mbledhur krerën nga gjithë vendin e Durrës si partner të një projekti ndërkombëtar që financohet nga BE-ja për efektin e vaksinave të hedhur nga ajri kundër tërbimit të dhelë përsekuqe. Sipas organizatorëve në kuadrin e këtij projekti, ka nisur të kontrollohet në terren nga gjyhtarët e vendit, pasi virusi që bartin dhelë përsekuqe rrezikon seriozisht shëndetin e njerëzve. Federata Gjyhtarëve është partnere në realizimin e këtij projekti 5-vjeçar dhe folësit në takim promovuan rëndësinë e vaksinimit. Sipas ekspertës së komunikimit të projektit European PASA, Elinda Sulejmani, deri tani janë kryer 2 vaksinime dhe gjyhtarët në rrethe të ndryshme kontrollojnë situatën e dhelprave të kuqe. Ato do hidhen me disa aeroplan të vegjël, ku karemat i hanë vetëm dhelprat e kuqe. Në fakt, projekti PASA, që po bashkëpunon vetëm me federatën kombëtare shqiptare për gjuhëti dhe konservim. Kur faktikisht ata neve në japin një bashkëpunim të për të çmuar të tyre. Si pas sekretarit përgjithshëm të Federatës Kombëtare të Gjuhëtisë Timi Perri, kjo veprimtari organizohet në ditën ndërkombëtare kundër tërbimit dhe synon të njohë gjyhtarët me projektin për mbrojtjen e konsumatorëve nga sëmundje zoonotike. Deri tani në vendin tonë ka patur vetëm një rast tërbimi të dhelë përsekuqe në zonën e Kuksit. Është viti i dytë që Federata Kombëtare Shqiptare për Gjuhëti dhe Konservim, së bashku me PASA Projekt, është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, bëjmë këtë aktivitet. Qëllimi i këtij është roli dhe kontributi i shoqatave gjyhtarëve me Federatën Kombëtare Shqiptare për Gjuhëti dhe Konservim për monitorimin e sëmundjes dhe dhelbërsekuqe. Është organizuar faza 3 e këtij monitorimi. Aktiviteti ka shkuar shumë mirë. Të gjitha shoqatat e gjyhtarëve kanë qenë të mobilizuara, të paktën sipas atyre standardeve dhe detyrave që ka përcaktuar PASA projekti, por kuptohet që ky është një aksion 5-vjeçar, ne do të kemi detyra dhe detyrime të mëtejshme që ta përmbushim me sukses këtë projekt. A ka pasur raste konkrete të tërbimit të dhelë përsekuqe? Kemi pasur një rast në Kuks, ndërsa në qytetet e tjera apo në vendet e tjera të Shqipërisë, atje ku është organizuar ky projekt, nuk kemi konstatuar këtë sëmundje e tërbimit të dhelë përsekuqe. Sëmundja e tërbimit të dhelë përsekuqe është mjaft e rrezikshme, pasi kjo shërben si bazë shpërndarje edhe ndër kafshët e tjera dhe deri tek njerëzit.